Ich der Kümmers. Nu ke kam jeit wetten. So, si duket ka qenë mjaft thell. Dhe për këtë, ndoshtë nëse nuk isha shku për atë mamografi rutinore, ende do të ishte me atë kancer brenda, pa me dit, edhe kuptohet mandej ka rrezik për hapjen e kancerit dhe shumë të lash ma shumë. Pra asë një simptom të vetme, asë i denë më të vogël, nuk e kishit? Jo, heq. Asgjë. Mamografia ju ka shpëtuar në këtë rast, çfarë shembulli i mirë dhe një prej zonjave me fat, sepse një periudhë shkurtër ju kemi këtu duke pusqeshur, jeni kthyer aktivisht, po ligjëroni, jeni kthyer rutinës tuaj të përditshme. Për ne natyrisht, të cilët nuk kemi kaluar në këpucët tuaja këto muaj të fundit, është më e thjeshtë të flasim, po si kanë qenë për ju këto muaj, zonja Elizabeth, me çka jeni ballafaquar gjatë kësaj periudhe të trajtimit? Në fillim duhem me thëmë të rëtetën që ka pas njërës që kam thënë mos të rego të tjerët, si ato gratë që ke përmendë në fillim. Edhe unë ishe pak me frikë që ndoshtë të dikush do të me fajsu disi ose që do të ketë një farmare, por kam vendosë, disa njërës e kam fillu me të regu edhe në punë, kuptohet familje, kam të regu në fillim edhe buri, por më ndi prej përgjigje që kam marrë dhe shumë mbështetje që kam marrë, kam kuptu që shumë ma letë faktikisht me të regu gjithë kënd edhe mos me pas si një më shëftësi, por me pas me përfitu prej krejtat përkrahje edhe solidarizimi edhe për një mend kam përjetu. Pa tjetët që mujtë nuk kanë qenë të lete, po ka pas momentet shumë gëzim kur jam ndi që kam një krejtë qoqëri për ethë që po me mbështesin edhe që me kanë jep kuraju. Edhe faktikisht kur kam postu në Facebook edhe shumë njerës kanë komentu, unë kam ba si screenshots me ta, edhe kam shiku gjatë kohës, sidomos mas operimit, kur ka qenë ma shumë me dhimbje edhe ma të vështirë, pa mundësi me lëviz shumë edhe ma pas jetë se që ishe mësuar. Por krejt ato mesajet, kujdesi njerësve, pa tjetë që më ka ndimu. Edhe ideje që unë kështë provu më ba këtë pa mbështetjen e shoqërisime, tash e kuptoj sa kështë qenë gabim, mos me tregu njëzve. Mos me tregu, pra është një histori se si të tjerët në qoftë edhe një fjallë vetme mund të ndikojnë pozitivisht tek jeta e se cilit që po balafaqohet, natyrisht se cili person ka një empati të shtuar për personat që po balafaqohet me kancerin dhe mesajët si kjo forcojnë atë që është në anën tjetër qoftë të ekranit duke i lexuar mesajët, qoftë në anën tjetër të shtëpisë, të lagjës, kudo që ndodhen këta persona të ballafaquar me kancerin e gjirit. Ju e kaluat më shpejt, por me gjithatë është një fazë ndryshe, gjërat ndryshojnë, si keni ndryshu perceptimin për jetën gjatë prej momentit që keni kuptu lajmin edhe gjatë krejt kësaj faze deri në ditën e sotme? Për një men më ka dhënë një farë shijen edhe një falëndërim për jetën që kam, e kuptoj enda që jam shumë me fatë, se fakti që ka shkurë edhe vishti shpejt edhe që kirurgjia ka qenë me sukses, edhe e di që nuk është gjithmon aqe letë, por tash ndoshte nuk jam aqe, nuk e... jam e falëndëruse për çdo moment edhe për çdo ditë. Edhe faktikisht në ato dy javë të parë, kur kam kuptu këtë lajmë, ata ishin me momentet shumë intens, me shumë intensitet, se kam mendu ndoshte nuk do të kem shumë muaj në këtë botë. Sa bukur është i djeli, sa i mirë është ky kolegu, sa e faci jam. Pra kam në një farë mënyrë ka dhënë më shumë gëzim. Edhe ndonjëherë kur jam kthy këto 3 javë të fundit, kur jam kthy në punë zakonshëm, edhe kuptohet ka momente të mërzi ose në një frustrim diçka, edhe kam provu më ri për jetu këto ndjenjët që kam pas atëherë që, okej, okay, lej ato detaj të vogël, sa me fat jam që unë jam me shëndet plotë dhe me
krejt këto momente të mira në jetën time. Do të thotë, përveç gjithë anës të erët, kanceri e ka edhe këtë anë që të bën me vlerësu ma shumë gjithë moment jetës edhe me i dalu, me i ndoa në një anë momentet cilat mund të mos jenë asgjë, por që për cilat ne shtojmë më shumë presion se sa që duhet, qëfar do qofshin këto situata vogla në zyre, në shtëpi ose ku do tjetër. Elizabeth, unë gëzohem shumë që të shohë mirë edhe shpresoj që së shpejti do takohemi në st